Pasha i më i egri i perandorisë otomane, Tefik Pasha. Turgut Pasha. Tursun Pasha. E nejse, një pasha Osman me një emër të egër, ka ngritur kampin poshtë një kështjele të harruar të arbërisë. Si të gjitha ta që ju ka hyrë vetja në qef, a i pret vetëm një justifikim që të një sulmin më të egrë që ato mure kanë parë ndo njëherë. Selim? Po pashajim. Selim. Nga hapa, Selim, e kam qartë se ke një lajmë të keqë. Ma ke edhe një të mirë. Po, Pasha. E po ma thuaj të keqën të pare. Po ma thuaj... Tataj. Ma thuaj bukur, Selim. Që të duket si lajmë i mirë. Haremi... mbriti? Edhe. Nuk kanë ardhur të gjithë. Mungon ai. Edhe ti po gëzohesh? Jo, po ju pasha më thatë që ta jap si lajm të gëzuar, prandaj. Çi ka ndodhur, Selim? Pasha im. Ne kemi kërkuar gjithandej, por nuk e gjejm dot. Mos është arratisur. Ose mund ta kenë rëmbyer. Ose mund gocat e Haremit, Selim. Ato kanë kisht. E pashmë se si e shikonin ata me gjeluzi, ha? A që i bukur sa është ai. Edhe unë kushe disa herë kam parë me gjeluzi. Do edhe ti ke kisht, Selim, ha? Jo, pasha im. Pasha Allahun mos e gëllifsha ditën e nesërme, në qofë se i kam prekur edhe një qime floku. Selim. Pasha. Pa te. Kënë përqëndru. Unë nuk mund të filloj luftën, Selim. Qeje. Qeje, Selim. Qeje. Para sulmit. Gjofë se donë të shofësh dritën e djelit. Lepe. Gjartë. Lepe, pasha. Selim. Po, pasha. Po, lajmi mirë. Haremi, mbrit. Jarë, Selim. Po, pasha. Jarë. Kastrioti ka shumë fjallë. Fjalla Kastrioti! Armatosët i madh dhe i vogël! Fjalla Kastrioti! Armatosët i madh dhe i vogël! Për këtë punë kom thirë, Tanush. Do të armatosim të madh e të vogël. Aba, baba, ata të vizhdi ta qajnë kokën. Një muhabet zdi në të bëjnë. Mos dishe me ba muhabet me pashajnë tërë këti? Zdi turqisht, o. Zdi në turqisht. Ma mirë që s'din, se ta preta i gjunë, thëzët. E s'dir jashtë. Kam edhe një marak tjetër më rëpohë. Urdhëri Kastrioti! Kujtes spionet e turqve! Qdo njëri i dyshim! Kalohet! Gjetan, është hera e parë edhe fundit që te lodhë i jep njoftimet para meje. A more vesh? Për këtë punë jam unë. Është urata? Mas ne vjen te lodhë. A more vesh? A po? Po. E s'ka pëthuj? Këtë kap. Në nënë tem. Se kap do të me vraba të jelë. A të lali? Jo, mërë burë, është shumë i shpejtë se kap do të. Thonë që edhe gjumin e botu ka jasë me vrapë. I mësot, na duen disa trima të shpejtë. Urat, si vjetë s'kisha thonë me qua asë një lejtar një lojrat bizantine, se ashtu kështu s'po fitojnë a kur. I mësot, po flasë për shtatorën. Duhet vazhdojmë për pjeket për shpëtimin e shtatorës. Urat, ti e din qëfar ushtrije kemi. Na nuk kemi ko as njerëz me humë mas shtatoreve tuja. I mësot të duhet a shpëtojmë atë shtatore. Po e kapën turqit. Mosë bo marak. Mosë bo marak se për atë puni kena prigadit njerëzit i kemi armatos. Harroj e shtatorën. Me që këtu në kalapa s'kanë marru burrat, po hikit kërkojnë din të gratë.
Jo, laku është i tepërt laku. Ti na futën në këto mesele? Ti po e varë këto. Po e kam shok, mulle. Tamam, gjysëm shok. Se ta varin kotë të zion? Po na e kapën këto. Do na varin të gjithë. Edhe sheqerë. Jo, sheqerë kënjo? Po ta dorëzojmë. Gjergj do marrë vesh për trimurin tënde. Po të gjithë të zisës. Po shifja sytë, Si ta bën zemra ta dorëzoshi? I ka si dverë. Mos është smur? I ka se po më kërkon zotin. Jusuf! Lutju zotit, titonit, ore. Ti thot asaj times një fjallë të mirë për ty. S'kam të bëjtë. Ju kam thirur këtu sot, juve grave të kështjellës, që të lutemi për fatin e asaj shtatore. Lutemi për fatin e asaj shtatore. Vetëm ju, gra, mund t'a kuptoni rëndësinë e shtatore. Vetëm ju, gra, mund t'a kuptoni rëndësinë e asaj shtatore. Tani turku mund t'a ketë rëmbyer. Mund t'i ketë thyer këmbën. Mund t'i ketë gricur ftyrën. Këtë nuk ma zë goja t'a them, por mund t'a ketë zhgaravitur me shkumës. O, jo, të lutem vetëm. Më morën me të. Dhe shta ka fajnë Vera. Vera, ka fajnë. Nuk e kam më fajnë. Vera, ku shkon? Vera! Oh, sot! Në fillim shtatorja. Tani Vera! Pse po i merë, zot? Do t'a sjellë unë Verën. Biles, do t'a sjellë edhe shtatorën e shënëmërisë. Shërbimi të lumit është përbardhur. Unë nuk vi gjallë pa shtatorën. O shtatorja, o unë. Fjallë burri. Shiko, zonja Zoj, edhe ti edhe shtatorja. Të tyra. Për cilë është Gjergji nga ta? Ku për shëftit? Pe pëmët pra që për lëvizin. A, bëndal, dhe për Gjergji në pëmë. Ku ka pëmë që e ma Gjergji? E, po thonë që njerë ka lëvizur një pyllë të tërë, pa mirë. Gjergji rrimë bi kalë, edhe jo mi një, pa mi dy. Nuk e malë do t'i kalë, bu? Ure. E vërtet është që thonë që njerë ka thyrë një shkëmbë dhe ka devijuar rrjedha lumit. Jo. A i mundet të ecë mbi ujë edhe nuk zhytet mrena. Këtë sigur e ka bërë dikush tjetër. Prit. Ka thënë prifti mua. Mirë, pa për lumin e kam të sigurt që Gjergji e ka kthy lumin verë dhe i ka det gjithë turqit edhe erdhit na çliroi neve. Po, e kam dëgjuar nga prifti unë këtë në mesh. Pa, jo, nuk e ka bërë Gjergji. Kush? E ka bërë Gjoni. Gjetan. Për zotin ka thënë prifti jonë. Ti do të komunikosh me zjarë, me ushtrinë e Gjergjit. Pse unë? Se kush, nënë e? Kush? Si të bje nata, i thuj me sinjale që na dunë ushtarë. Sa ma shumë ushtarë këtu mrena, o kuptum? E kam pak siklet zjarin. Jam përvëllu, jam përcëlluar një ditë verë dhe e kam siklet. Ku përcëllove ti? Me një vënd që e di vetëm unë. Në fakt, e di dhe nëna ime, e di edhe shërënsja, e di gjysh Nikola, që vone mora vesh që se pas kam asë gjysh. E din, ca e din. Shumë mirë se sonë dhe ke luft, kam e ta je ketë frikën. A qa vape, o bërna, sa do në turqit vape. Ku jem? Të thash, ruaj pilon. Pilo për rinë haurin e vetë, ma të fshatarin. Andaj për ndjek zonjë. Lera zojë se zojë në ruan zotin. Ti shiko pilon. Ra pilo, ra zoja. Po pilo nuk del as njerë në bedena, si do birë. O, zotë, sa i trashin jë. Shumë i trashin, zotë. Se qka i fshatari që nuk ma mbush me njënë. Andaj po mendoj. Mos mendo, vepro. Frok. Ska rëndësi, ikë. Ikë.
Se mos bësh me hile, ore, si atëherë në bursa, që prisim të prite koka sultanit. Unë të vej me hile, ta di se më varin të mund me stanit. Ja, kështu dojo ham kokat, si shpo ha unë gurët e mi. E ma Pilo, ti do të më hash kokë, Zoja do të më vari. Nuk di më kujti ruan. Pse më rëzitesh? Zoja si del shpeti nati. Pasaj do maroj lufta, do i kishu shtëpi, qke? Po sikur ta fitojmë në luftën? Ka që më mirë, Zoja se e në shpinë tënde. Pa? Biles, do të marrë të punosht e hani im. Po sikur do të marrë unë të punosht e hani im. Si ore? Po tani po fituam luftën, marrim edhe kalan, edhe hani. Shizor zopit, gjallë. Shizor zopit. Kus po vje, më, kus po vje. Jusuf, na, hajë këtë copë një shdia. Do vitë të lidhë më vonë, vetëm e shumë kujdes, se mos merë dhe gjë Zoja me Pilon. Mi. Mi shdia? Po mua s'më ka dhe nësë një njëri mi shdia të ore. Dojë qikë bretër. Por Jusuf, se si e shia të lullun ti me ti, do më thënë lullun e hanit? Unë? Kur? Të vi pashajt në presi gjuhën. Po unë lullun e kam si... si motë. Pilo! Pilet! Pilo! Të gjo këto ti rruga që vogër? Si urdronë, hanëm Zoj. Do bëjmë një punë bashkë. Ha, do më thë nuk do më varëni? Jo. Për moment. Do marrë shtatore në shënë mërisë, dhe ato lafet e tjera, edhe do më asilësh mua. Do më thë mund t'iki? Po. Ha? Edhe ti tani po mendonë të më sëkëthesh më. Mund? Kur? Ja, edhe tani që po flasë nuk e mendoj fare. Edhe po të të oferoj para, ti prapë nuk do më sjellësh. Para thata, ta gjenë Jusufi. Do të sjellë ca erza se ti gjelë lirë, ha? Jusuf, shifë se. E zëm, se fitoni luftë. Zëm, ose vashtë zotin. Kush do t'i tregoj ku janë Florin të Teodorit edhe pasanikve të tjerë? Pilo? Ama po t'ava. Po Pilo nuk di ku ka krevatin e vetë, po mos isha unë. E drejtë. Pranoj? Pranoj. Faleminderit, breze. Ta janë toga më e mirë. Janë qunat e bregut të lumit. Qa është kjo punë gjëtan? Armatosëm në një zvegjel. Po thjeshtë e në dvegjel. Jo, vë këta, kër i kap, aty ku duhet, të bëjnë gjemën. Na pas ka ngërë dreshi, po këta s'kam po këta pisi rruka femën më sy. Për të parë, kanë parë. Selim. Të jap urdhër të më presim dorën, pasha im? A erdhi ai. Epa. Nëse më ka grabitur ndo kush, jepi tër haremin në këmbim të ti. Ma të po merën shëpimet sekrete, pasha im. Pasaj aq i bukur sa është ai, do ketë në një informacion. Thirë këshillin e luftës. Nesër do sulmojmë në agim. Po ju nuk do të prisni sa të vidhaj? O, kur të vijaj. Kur të vijaj, ne do i kemi pushtuar e luftën të fituar. Pastaj, të të tjerë bashkëte. Lomën më të puku të shvjeklës. Bashk? Me mua? Me të, Selim, me të.
Po lajmëroj komandantët bëjnë gati për beti. Apo më shëf! Tanushi! Tanushi, Tanushi! E shikon, shi sa mire u dhashtë të sinjali. Asë si për këtë punë t'jo, jo. E mi vera? E mi shumë, po mba më pido verë të keqe. Të dhe jetë një? Si të duash. Ja të jetë një këtu. Tre e dyja këtu. Tre e këtu, edhe dyja këtu. Dhe pra? Iqë. Si iqë? Ska lëviz fare nga hani. Po? Sa këtu, sa në haur. Sa në haur, sa këtu. Shë. Por i gjë nuk kuptojmë. Si ka mundësi që nuk e pash i hërtë në gjithet lartë në dhomë gjumit, ha? O, oh, misë herdi më zotë, Eldo. Ilo. Shdo pishim, më zotë, se ky sa zë stoli në kotë. Ku vjen ti, pi. Po mina, vë verë të dyve për të pjo. Një kup, Ilo, një kup. Një kupë? Sirë do. Erdi. U shërdi? Vija, po pjellë. I erdi orë. Filo. Po në pjellë vija. Erdi ora. Po në pjellë vija. Lëre verën. Frop. Ska rëndësi. Por Jusuf, s'ne që mërë vështi nga këto shtatorit kristiane? Zoja, zoja, ma shpikoj ta mamë. O, zotë jënë, shtazët, ja pas kanë këputur gishtin. Ah, jo, atë ja këputa unë, se po esë që më do përdore dhe. Se jo, ku është kjetë si por salindur? Mori shënëmëria e shëllbimit. Që në shkjo? Êshtë... Më ka sjellë mua Zoja në paj, është e imi. Si kur e kam parë? Që vëgojën... Se ku e kam parë, këtë më parë? Të kisha e... Kisha... Ku shkon Zoja? Ke parë Zojën edhe nga që Zoja në gjanë shumë. Shisa në gjanë Zoja me të? Zoja i ka ndesë në gjanë fare. Në gjanë me Lullëm. Në gjanë me mua? Lullë. Po ti s'm ke parë mua në kish? Hajde, ikim të hani, më prit në një tavolina këtë do cilë një kupë me verë. Më prit aty se do vi. Të hani në tavolin të presur. Do vi, më prit. O, Pilo, pëse Jusufi nuk nësillë gjëra tjera? Jusufi ikën sot, nuk e shih një më fare. Ku ikën? Pilo, ka të drejt Lula. Hani në kemi bosh, lufta në zupa pritur. Trekti me Jusufin? Kur në kurës. Nga thëmë plaku mua, mos bëjt rekti me Turqit se të ullin cmimin. Pilo, ke 10 vjet pa folur me të tatë. Po e morën vesh në avarën të gjithë, më. Edhe që qërkë. O, Pilo, bëj për hatrin tim. Do me thënë për hatrin ton. Për hatrin ton. Do me sillin nga ato, robat e haremit. Me qënë sa ato nuk i veshën, do me sillin... Të fuz gjapin në gji? A që më keq ti? Pilo! O bën tregti me Jusufin, o i thash të lallit që ti ke gjyshen turke. O
është urdhër gjithan. Kur të qekoni armi, madhe i vogël do të me dalë në bedena, osa dhe kur? Asjoni nuk ka armë nga ata që nuk kanë dalë për luftë. Ska rëndësi, me rëndësi me pas diçka që e që vretë. Si urdhonin, zotë? Si ka plejtë për ndirim luftë, të të ndirim keqë. Pa, pra, të rëndësi. Cili? Lepe, pasha. Të sholaj. Të hidhën në zapët. Beqë, pasha im. Shtini luftë, Gjerovez! Shpranojnë ty luft në tokë ata, duan vetëm derës. O, një pesë e ki i thuj që ka më derë gjapu, dejnë detë. Po i kemi një qaj marjot që thëjnë që nuk jena shqiptarë për mos më avrushtarë. Jam dhe tre Venedigas, tjetë jam qefim, zotë. Qëre, kejtë kush ka akcent huj, kejtë vishtim beteja. O, për shëndetje, gra. O, signor Micheliano. O, signorina Gerakina. Signora Zoja. Signor Micheliano, a dishroni kafe? Oh, pa tjetër. Urdhroni timen. A jo, jo, do të dëshiroja të ëmbël, unë e pi për qef, nuk e pi për hallë. Ashtu? Ju a sjell goca atëherë. Shumë u vonu kjo mbesa ime. Signor Micheliano, mos e keni pa armesën time. Ka vajtur në mal, të mledh rigon të egër. Vëdi që nga dhimja e barkut. A, ta kisha dit i kisha thonë për Luledele. Pse të dhëmë dhe ty barku të apushon? Jo, jo, veç i pepilës një supë, kënaqët. E, po pas ka shpëtuar, filo. Po ti tani e gjetë më zonjë, jashtë do bëhet baterdia. Qyqa, se mos pi bën gjë u shtatë mesës. Aman ashtë edhe fmi, signor Micheliano. E këshu thoja dhe unë, po ja ku jam, në mes të luftës, në një vënd të huaj. Duke rezikuar jetën. Pasha i ndritur, tani e dim se kush është heroi i pari i kësaj ditë të lavdishme. Quhet Ali. Ishte i pari që u ngrit në majtë të bedenave. Kush se një, nuk po e shoh. Ja, pasha i. Që shpëtove u shtë? Rash mbi kokët e shkundzime, pasha i. Ata i kanë kokët e buta. Rri këtu. Se më shkel fat. Në shta dhe zëmën të sënë atë. Të hidhe me luft. Kemi qërët. I zotë, kanë hedhur sulë ca me mustaqet gjata. Po këta e një një qërë. Më shtovë shumë api këtyni e kjena punë mirë. E s'kapim një dhe kejtë që e në me të fatonë bedena. Shurë dhe. Merë bleqë, merë smutë, sakata, kejtë me. I pëzosë. Ska me njerës. Ska me njerës fare. Edhe ata që kishim i hodhë. Bile unë një dy, i hodha poshtë fare. Shka edhe serën e nëzirë. E hargjuam i mësot, ushtruam që ati në halis, pikonte. E shane armët e kredi. Ka pak problem. Ushtarët e kanë sikletën e prekveduar. Atëhere, e kapëm. Në dy. Pasha i madhë, Arnautët po i sulmoj një niqerët me jashtëqitje njerëzish. Një niqerët e mi nuk pyesin për jashtëqitje të Arnautëve. E po... Duhet jenë një jashtëqitje speciale, se ata janë shtrirë me tufa për dhe po nxjerrin zorrët nga sikleta. Ashtu? Dërgoj ushtarët e vdekjes. Që po ndodhë ushtarët e vdekjes, të vdekjes? Po... Po vdesim, pasha ju. A. Tëri ju është të një. Ti, ma ke fajt.
ta kisha atë, e jo ty, këtu. Do e kisha marë sot atë kalat në amur. Prej sot, nuk do t'jesh më shumë se një stoj, gjartë. Si urdhëram, i përndritur pasha. Edhe jo vetë më stoj, po do me ndorë si stoj. Do jetë tërë si stoj. Do... Mua! Vim! Titum! Oh! Oh, sot! Trip! Trip! Ej! Oh, sot! Fitum, ej! I kina shpordh, Osman! I kina zbyth! Të thashim, zot! Të thash që ajo do bëj një mrekulli. Kush? Shtatorja im, zot! Selim, mos farë. Vetëm nëse do më thuar që kështë jela rasot. Pasha im, e gjetëm. Ku? Këtu. Misir! Oh, misir! Oh, po ku ishe mërti sot, ku ishe? Ku ishe, ku ishe? Prejte e ata fituan, më misir. O, misir, o, misir, po ike prapë nga unë, nuk do të gëzoj tjetër asë një, misir, misir, o, Signor Micheliano, i marsuar jeni? Pse, jo dini që shikoni pijanë, signorina? Jo, jo, ashtu këtë. E po ju jeni e martuar, signorina Gera Kina? Jo, jo, unë jam beqare. Lohë si jo.